Sot do të flasim për përfshirjen, promovimin dhe për krahjen e të rinjve nga organizata UAKTIV, se si po e bën kjo organizatë jo qeveritare me Selin Podujev këtë lloj aktiviteti. Bashkë do ta diskutojmë së bashku me drejtorin e saj, Genc Rashidi. Ndërrum, faleminderit për kohën. Fillimisht përshëndetje Enes, edhe faleminderit për mundësinë që na keni dhënë për me prezantu punën tonë para njerëzve. Faleminderit shumë për kohën. Genc, po nisëm me një projekt të ri të fundit që më la përshtypjen. Është një film i metrazhit të shkurtër quajtur Kapiteni. E keni realizuar vetë? Si ndodhi? Pse ndodhi dhe a është dhënë premiera? Po, tash së fundmi jemi me një projekt, me një film të metrazhit të shkurt. Filmi quhet Kapiteni dhe i dedikohet një fëmije të komuniteteve, më saktë komunitetit Ashkali. Qëllimi i këtij filmi është me prezentu jetën e përditshme që një fëmijë e bën. Këtë rast të përzgjedhur e kemi Nevzatin, një djalë i klasës 2, i cili krahas lojës edhe buzëqeshjes përditshme që ai ja u jap njerëzve në komunën e Podujevës, qytetarëve të komunës Podujevës, ai ka edhe barrën e mbajtjes familjes, që një pjesë tjetër e fëmijëve nuk e kanë këtë barë. Qëllimi krejt sajna është solidarizimi i komunitetit me këtë problematikë që është në shoqërinë tonë. Ne kemi shfaqur edhe premierën edhe kemi pas një panel diskutimi me kontributorët në komunën e Podujevës në këtë çështje. Do të thotë filmi është i bazuar në ngjarje të vërtetë. Po, e tregon jetën reale edhe në film është prezant edhe pikërisht ai djali që prezanton jetën e përditshme të tij. Ky film, ky projekt është i mbështetur prej Kecs dhe prej Dokufestit, ku edhe do të prezantohet këtë verë në Dokufest. Do të marrni pjesë, do të thotë, në Dokufest me këtë lloj filmi. Po, interesante. Po, kena më do të jemi prezant pra në Dokufest nëpërmjet këtij filmi. Do të është mundësia që edhe të rinë të aplikojnë në Dokufest edhe të marrin mundësin që të bëjnë film të tijë. Përzgjedhja ka orë në përmjetë rekomandimit që neve si organizatë nga ka bo shkolla ku pikrisht është ky djali, shkolla në infrashëri, shkolla fillore në infrashëri në Podujeve dhe falenderojmë për punën edhe bashkëpunimin që kemi pas në vazhdimësi për realizimin e këti projekti. Me qënë se e nisëm me këtë film edhe që i kushtohet të rinjve të komuniteteve, si është gjendja e komuniteteve të rinjve sidomos në Podujeve? Në komunën e Podujeves, në bazë të asaj që e patëm edhe panelin e diskutimit e prezent ke edhe përfaqësuesi komuniteteve, Xhafer Ademi në komunën e Podujevës, problematika kryesore është gjendja e rëndë ekonomike me cilën përballen komunitetet. Kjo rrjedh prej familjes së bartët edhe tek problematikat e ty në ndërprerja shkollimit, mëzvijimi i studimeve edhe shurja shumë ëndrave që komunitetet, në këtë rast komuniteti Ashkali i ka. A marrin pjesë në aktivitete të juaja, ose që do të qëtë vëndotare që janë? Fatmirësisht, ne kemi një numër të madhë të pjesë marrëzve në aktivitetet tona, për arsyse aktivitetet ose projektet që aktivi i organizën zakonisht orientohën në pjesën e ngritjes shkallëcive. Dhe fatmirësisht, e kemi një numër të konsiderushëm, jo të knaqëshëm, po një numër mbi mesatarë të komuniteteve që jenë prezent në aktivitetet e UAKTIV-it. Tërko që ju si UAKTIV që përën i tashe 6 vite, në Podujeve keni tashë se fundë edhe një projekt, Podu. Qka është kja që Podujnë rinjë? Podu është projekti cili vjen prej, ose emrin e kemi të bazun prej komunës së Podujeves, dy shkurtesa, po një apostrof edhe du që simbolizon edhe Podujevën, po një kësisht edhe tendencen për me u angazhuan në komunitet. Projekti është ndamën tri shtylla, qëllimi projektit është ngritja shkatsive dhe ndërtimi trive në atë aspekt që me kontribuan në komunitet, me kanë të përfshimë në komunitet, me marë pjesën në politikë bërja në
komunën e Podujevës. Tashtë jemi të shku me dy module. Moduli parë është leadership në komunitet. Organizohet gjdo javë, dhe me thonë trajnime javore. Edhe pjesa e dytë është rrjetet sociale, tu orientu drejt dizajnit grafik edhe drejt marketingu digital me qëllimin e vetëm për arsye se sot në rrjetet sociale janë të luajtur rol shumë të rëndësishëm në jetën tonë, edhe që ato pamje që na i shohëm çdo ditë, këta tri me kontribu, me pamje të bukura, me pamje të mira, edhe me zhvillu diçka në përmjet rrjeteve sociale për komunitetin. Është interesante që aktivitetet të ngjashme, po thuaj se kanë edhe organizata të tjera, të rinis ose shoqëri civile. Pse ndodh ky lloj aktivizimi i shoqërisë civile pikërisht në aftësimin e të rinjve? Nuk po jep shkolla këtë lloj aftësie, nuk po del mjaftueshëm. Qëllimi jo aktivit, prej fillimit të ti, është me u bazu ose me u angazhu në pjesën e edukimit jo formal. Që ato që e ka të pamënshme, shkolla, për shkak kurrikulave të sajna i me dhonë, atëherë na si organizat angazhuam edhe e japim. Mu i me të regu provojën ta në para 6 viteve, si qysh na kemi fillu me u angazhu, si një grupi trive, 12-3, cëllët jemi kanë të mirë në studimet tonë, edhe kemi pas vështirësi shumë madhe punësimin, atër ne kemi gjithë vetën të OSC, edhe masakt kështu, në kafe, si zakonisht që anë kohë, ne kemi fillu aktivin ato. Apo bojmi diçka, kemi folë mjaftu shumë, apo nisëm diçka se u bo bëllë për neve, edhe ne kemi fillu aktivin. Sëtë për i du me trive, pëthuj se jo, për të gjithë, janë të punësume edhe kanë vazhdu karrierën e vetën profesionet të vinëve. Pjesa shoqërisë civile kontribon jashtëzakonisht shumë në zhvillimin e shkatësive. Si që diskutum edhe më herët, tritit sot po janë të orientum veç të pjesa e pagesave. Unë kësha thonë në këtë pjesë që ato që mu më galonë u aktivi, mu sot nuk më adhojnë asë. Po, pse po thone që rinia sot po hezitoj me marrë pjesë në aktivitete nëse nuk paguhen? Fatmirësisht në aktive është e këndërta dhe kemi një numër të madhë po njerëz ose trive që po angazhojnë në aktive dhe këto e kemi vazhdimisht. Po nëse e krasoj me para 2 viteve, nëse tritit jënë mobilizu vetëm për shkak të vullnetit unë të lirë, sot po do të me gjithë edhe me mënyra për me njëra që përna marrën shumë kohë për me i pru në aktivitetet. Sot, pjesë e angazhimit qytetarë nuk ju bën shumë për shtypje. Zakonisht në diskutime me ta e thamë këtë pjesë. Kjo angazhim nuk është veç për komunitetin. Kjo angazhim është edhe për ta. Êshtë edhe për neve. Kjo lloj hezitimi i trinjve me marrë pjesë në aktivitetet? Është që kjo pjesa e qëllimi i trinjve sot është me arë shpejt deri të pagesat ose masak dheri të paret, po në këtë pjesë du të me kuptu që është shumë nëndësishme edhe kontributi, aftësimi. Kontributi, po edhe aftësimi. Unë gjitha herë e kom po saj përket vetës, kontributin komunitet, o kom kontribut për mu, për arsu se unë jënë pjesë që ati komuniteti, jënë pjesë që asoj shëqërije, edhe nëse na kemi arrit një komponent me zhvillu në komunitet, unë jëmë ka një përfshim. E kumë njëkë pjesën e pasionit, edhe për mu nuk u konë shumë e rëndësishme pjesa e... Gjendës, edhe një qështë tjetër, jeni angazhuat me një fondacion për mes ju si të rinjë. Pse bëtë fondacionet dhe cilat janë qëllimet? Të pjesa e fondacionit, na si në këtë rast, unë jëmë drejtu se edhe një biznesi, edhe zakonisht për mes biznesit kemi kontribu me donacionet vogla në komunitet, edhe u dakordu me ekipën me cilën punaj që me shumë një fondacion pëse mësë me bëhë këto institucionale, për arsysë se na kështu ashtu jemi të kontribu, kështu që vështë e këthejmi në diçka zyrtare. Këtë rast e Do Foundation i ka tematika në cilat angazhohet. E Do Foundation angazhohet ose ndonë donacione për fëmit me nevojat veçanta, fëmit dhe sportit, që kemi një partneritet shumë mirë me klubin e futbolit Lapi dhe ngritjen e shkatsive të të rinjeve. Ta është së fundmi, i kemi pasë edhe dy
trajnimet cilat i kemi organizu, trajnimet janë kon të orientume drejt programimit dhe dizajnit grafik. Pse duhet me i bo këto lloj aktivitete jo? A do të dohej t'i bënd të komuna, institucionet tja nivellis shtetëror? Realisht, qëllimi i OSQ-ve, ose qëllimi se mënyrën se që funksionojnë OSQ-t është ku nuk prej dora shtetit me arritë dhe me avoku OSQ-ja. Kështu që nuk është me pa tjetër që shteti me i bo këto, po shteti e ka me pa tjetër me na garantu politika, me na ofru politika cilat neve na ndihmojnë për me u angazhu. Apo jo ndihmojnë në subvencionime, në donacione, në projekte? Mu bo real, më do të mu të regu i sinqerta në këtë pjesë, në qo se nuk është vullneti jo në si organizatës, si tritë po dujeve, së na me këtë pjesë më të odesht me lanë. Komuna, kemi pas partneritet shumë mirë dheri tash, po partneriteti jonë që nave ndërtojmë me komunën, po është shumë shkurt. Dhe me thonë që partneritet nuk me kemi në plan afat gjatë. Nëse nasi o aktiv, angazhohemi branda vitit, na nuk të ndërtojmë me punu një mujë. Na kemi qëllimin që nëse planifikojmë, me planifiku për një vetë, ose edhe mas gjatë. Dhe me thonë që të funde... Dhe të kemë projektet shkurta? Jënë projekte shumë të shkurta, nëse nuk është vullneti jënë për me kontribun këtë pjesë, ato kryhen me 2-3 trajnime, me 2-3 ligjerata dhe përfundën gjithë shka. Fondet e menaja dhe kësha bothirë në këtë rast komunës Vodujevës, fondet që duhet me orientu komuna Vodujevës, nuk duhet me konë fondet që i knasin krejtë. Fondet e komunës Vodujevës, në këtë rast po flasë për komunën e Vodujevës, duhet me konë fondet që zhvillojnë komponenta. Cëllat janë komponenta që branda një vitit, komunën e Vodujevës, në këtë rast, dënë me i zhvillu. Që të komponenta, shumë e rëndësishme, me i zhvillu për arsye se na bimi rezultate. Në me thonë, na nuk e marëm vetë si obligim me u kry një projekt, po bimi rezultatet sakta. Përveç sojna, na si o aktiv kemi pru shumë funde dhe prej ashtë, për shumë të ashtë fundin, po dujeve kemi dokufesin, që është këtë gjani arritje madhe, na kemi arrit me pru. Mande kemi funde dëvashdushme prej KCSF-as, kemi funde prej UNDP-s. Do me thonë, krejt që të funde që vinë derdhen të që të biznese, derdhen të që ta njerëzën. Shkurt, për shkak të kurs, për du me pa që të raportin me klubin futbolistik Lapi, një klub i sukseshëm, cilë është raporti juve, me qka mundësëni për mes pashkunimit me Lapi? Për mes, fillem e shdu me falenderu për koreksi në klubin e Lapit. Tematikat që na i kemi diskutu me, ose temat që na i kemi diskutu me klubin e Lapit janë dy. Me u siguru në stadiumin Zahir Bajaziti, me u realizu ulset për personat me nevojat veçanda, edhe kryetrajneri Lapit, Tahir Batatina, ka shprej gatishmërinë me pa tjetër që kje pjesë me u zhvillu, edhe pjesa tjetër të shkolla e futbolit Lapi me arrit që fëmijët cilët kanë vështirësi ekonomike me pagesa, me ju ndihmu në zhvillimin e shkatsive, me ju ndihmu në pagesa soj përket trajnime, me mbajtë. Po, po, me gjithë një modul të punës të përbashkë që zhvillojme si Këndje, falemderit shumë për kohën dhe për këtu paraqitje të këtyre projekteve që po duken kogja interesante në Podujevë. Falemderit Enis edhe prej teje edhe prej televizionit ju për mundësinë për shpaljosën e punës që na si organizatë e bojmë. Falemderit shumë. Atëherë shikues të nderuar, kaq patëm në këtë intervistë që realizuam së bashku me drejtorin e organizatës OAKTEV në Podujevë, Gent Sarashiti, me të cilën diskutuam pikërisht mbi aktivitetet dhe promovimin e rinisë në këtë komunë. Mirëpafshim.